Ishte duke mbjell pe me djalin e tij, fermeri mbetet pa fjalë nga ajo çfarë gjen duke e gërmuar, reagojnë ekspertët. Kjo është një nga thesaret më të mëdha. Një fermer palestinez ka zbuluar një mozaik të zbukuruar bizantin të dyshemes, ndërsa përpiqej të mbillte një pemull iri në tokën e tij në ripin e Gazës. Selman al-Nabahin tha se ai dhe djali i tij kishin ngërmuar në tokë kur zbuluan reliktin. Më vonë, ata zbuluan edhe disa seksione të tjera që përshkruanin kafsh dhe zogj shumë gjyrësh. Sipas BBC-s, ekspertët e kanë quajtur atë një nga thesaret më të mëdha arkeologjike të gjetura ndonjëherë në Gaza. Nabahin i tha agjencisë lajmeve Reuters se kishte kuptuar se mozaiku i përkiste epokës bizantine pas kërkimit në internet. Unë e shoh atë si një thesar, më të shtrenjtë se një thesar, është një trashëgimni palestineze, ka thënë ai. Arkeologu René Etler Elter, nga shkolla biblike dhe arkeologjike franceze e Jeruzalemit, tha se mozaiku ishte jashtëzakonshëm. Këto janë dyshemet më të bukura të mozaikut të zbuluar në Gazas, si për nga cilësia paraqitjes grafike ashtu edhe për dhe nga koleksiteti gjeometrisë. Kur nuk janë zbuluar dyshemet me mozaik të kësaj finese, kjo saktësi në grafik dhe pasurie ngjyrave në ripin e Gazës, tha ai. Ministria Palestineze e Turizmit dhe Antikiteteve tha se ekspertë ndërkombëtar posilleshin për të përfunduar gërmimin e vendit. Ripi Gazës dikur ishte një rrugë tregtare plot gjallëri për qytetërimet. Është i pasur me antika. Perandoria Bizantine ishte gjysma lindore perandorisë romake, e cila mund të gjurmohet në vitin 330 pas Krishtit dhe mbjetoi për më shumë se 1000 vjet.